vjedhin pushtetin, po tentojnë da vjedhin edhe shtetin. Andaj luftoj me krunë zohë. Hajde ka! Në vjetëve, me 12 qershorë 1999, këmësëria e NATO-s hyrin Kosovë duke shënuar kështu zyrtaresht fundin e luftës dhe çlirimin e Kosovës. Sot ne e kujtojmë dhe e festojmë këtë liri që e fituam me gjakun e dëshmorëve tonë, me betejat e ushtrisë qëndrore të Kosovës dhe me sakrificën e gjeneratave të tërë. Por sot e kujtojmë edhe gjenocidin, vrasjen e mbi 13.000 civilve, shtukjen e tyre pashtu, përdhunimet e mira vetave, masakrat e shumta dhe dëbimin masiv, djegjen e shtëpive dhe të pronave private, si dhe dëmtimin e infrastrukturës e ndërmarrjeve publike që na gjymtuan mande ekonomin. Sot jemi mirënjohës NATO-s dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës për ndihmën në kauzën tonë të drejtë për liri dhe vetëvendosje dhe për ndihmën e mbështetjen e vazhdueshme për ndërtimin e një shoqërie demokratike. 12 qershori është dita e çlirimit Kosovës nga Serbia. Por pas këtij çlirimi nga okupatori jashtëm, pat filluar një sundim nga brenda. Një herë përmes unmikut i cili nuk solli as zhvillim demokratik e as progres ekonomik, e pastaj përmes një kaste të politikanëve të cilët në emër të çlirimit zhvatjen e pasurisë publike e filluan dhe varfrimin e popullit e shkaktuar. Sot, vërtet jemi më të lirë, por edhe të varfër. Kemi shumë dëshira për të ardhmen, por edhe shumë angst në të tashme. Kemi një shtet në të cilin politikanët e pasuruar përmes korupcionit bëjnë jetën e pasur në shtetin e varfër. Kemi një sistem politik ku plihet dhe trektohet vota e deputetve, një sistem shëndetësor të rënuar dhe një sistem gjyqësor ku plihet drejtësia dhe pastrohen kriminalet e të korruptuara.